Well, Po e ka pikriz Arianën, ja pin edhe jod jo. Shkollën të çanta që do të nxjerrë O lungo, o lungo të kam vëlla, shiko një në veshët, mos e ka kafshuar në veshët. Sì, grazie. Vengo anche a chi amico. Ata që për 300.000 euro, se 90.000 edhe 9.000 duam. Po me qa syrje pe o kushtrim. Po 213 milionë euro. Po, po Ushtrimi nuk po me njeri like, po po zë nuk like, po njeri like. E pe më akuzoi mua, e pe qa bën zoti, porti kushtrimi tha. E lungo, Ore, po si përfundim kush pordi. Tuna, bo, bo, bo. ai vetë e ka bërë, va, nga frika, e ka ndjerë erë. Oh, aiuto! Oh, tutti Matuna! Ma Tërbo. carbona va! Tërbo. Me rrojë, se ka marrë plumi kjo mojë truri. Po qa ma një kote va qifë se mojë që truri në vetëm O, zoti mas, ma qa dhimbje, va. E lidhi me kanatire ati, ka Ma pa kanatire. shtrëngoj ai E po fama ka pasoja. mund ta Ka qëra trajë. të Eriana në ato Iki shtëpi lupo. Mos ke gjara. Ore ma shtrëngoj me fuqi të madhe se zori atë brenda. Ata që për 300.000 like tani, shpejt e shpejt. Like dhe share çuna të tërë, ha. Nxjerr elmin, vlla, ka nxjerr elmin. Po qa të ndoni brenda, kisha kishte në dhëmbaj, plum kishte në dhëmbaj. Muchas gracias, amico. Imagjinoni ta çoj, imagjinoni ta çoj lungon ushtar në Iran. Ja bën e gërr, dorëzoj armën një ka shtëpi. I fuqi thirrun e çuna, e interesit. Futi Po mere pije në shtëpi ore, pije në shtëpi ore. Nina, lere qa bën lungo ashtu se lungo ta ketë plumbi në trup e nxjerr Muchas vetëm në gracias. të tjerë. Ë, I qelqin akoma. Po lungo, lungo i ke dhe qelqin e vlla të kamës, vlla, me që je aty. I ke dhe qelqin. Lungo. I di te këmba jote, ore. O lungo, O çuna, te këmba të them ma te këmba. shtrëngoj fort o dha. E di O, si Lungo. u bë ajo, ma shtrëngoj mua i ti dha. E O, Lungo. shtrëngoj aq fort. Kur I di zori jodi, ore. këtu e ja dha kështu o dha. O lungo, i di jote këmbës, o vlla, që ke plagët e këmba, me që je aty. ore. Kema s'ka gjë është mirë, kjo po më them shumë kjo. Ky kafshimi. Po harroj kemën për lere, harroj kemën. O dha kafshimi po më them shumë, kema është rregull. E di sa vati live në ato momente 1000 lungo, 1000 veta, me sekonda. E, Mos u tall. Po je, fillon me botë. Tare? Tu erdhën të gjithë qa ka lungo e qa ka Vaj, lungo. qa, nuk të dëgjoj, vajti live i sa 1000 veta. 987 diçka e tillë. Pse me gjithë mend e pan 300 volt telefoni mua dha? Ore, Po ne po pa, po ti se ne ishim me ty, po telefon. Ne ishim me ty. Ishim live tërë Do më thënë nesër jam televizor unë aty. Dhe top channel Channel, të pari Top Channel, në ta E ke meme, ore, Ma e ke kapu meme. një vodhën telefon. S'na morëm qa dha. Jo, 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 e vodhën, jo. I rrojtën leshte, në ta vodhën. Kërkuan të vini, po i riu Kur shikoj që e kapa unë. Po, i ke tërë të regjistruar, po. Ti është dëpe në ngrushta ato valla, dere sa. Tani, Po e s'mora cigare vlla. Ai e ka I- këtë me dhëmë, shqeu. o lungo, tani do ben O, kurioz. paska, o çuna, o kushtrim. Ella. E bukra është se unë se kuptova Po, që i po pjesa, tani do plasi lungo valla, tash shikosh ti nesër çfarë do ndodhi. Ti e ke ditur fik deri tani. Ti e di e O fik. Mario, tani do ben kurioz kur Ue, lungo do ai pyesin paska për lungun, kaptuar çfarë mua, atë po. është ky do thon. Po tani do futen edhe ashtu do plasi lungo nesër, ja ta shikosh. Do ta thrasi Top Channelin e emisioneve, 100% nesër. Nesër mund t'i bëj intervistë Kozaku, për Ky shembull. ka qenë live më i bukur ky. Po çfarë ka i bukur? Sa vlla? Ai rrezikoi vdekjen aty. Live më i bukur ky ka qenë. Ej, o Mario, o Mario, nesër do vi Margarita. Ja, shikon lungo, ti ke për të dhënë Big Brother. Po mbajtur syt brapa re se fi. Margaritës Big Brother i thot muhabet 24 orë. Kthe një syt, o lungo, kthe një syt mbrapa ti valla, mos ik vetëm drejt. Ore si ma o kushtrim. Ti ke për Duhet të ta dhënë pranoj Big pa Brother. ky ma futi bukur vlla. Si ma futi pi ai sa bukur ma bëri vlla. Po qa ta fut jo, ja futet ti aty te plasën Ore shesh. si ma futi që më kapi kohën. Nuk Po e miro, pash. ai kapi kohën, ti kape nofullën. O Mario, s'po Da, më da. me krau vlla, e di pse ishte fryrë krau, kishte krijuar brenda kështu. Ai e shtypi dhe i vuri jodio, e shtypi. Të ka nxjerr elmin ai vlla, të ka nxjerr elmin. Çam pse ai O, shpejt çift ti po mblodhi. tallesh tani? I kam kupti ai çift tallesh apo do të bëj? Duhet bëj vaksinë e tërbimit. Ça thot ky o vlla? Në na more qafa vlla. Për merak, po dhe për merak edhe. Ça thot ky o vlla? O vlla, mos ik më te Aqifi tash pica, se ai të mori në qafë. Me dhe mend. Ik merr cigare. Ajo, ajo pica e Tomaqit e ka fajin. Të të dha Ari, na picën. ti bo cik ti me Ari, të lutem. Të dha picën Aqifi e të la në mes të pjacës atje. Po vlla, po po. Është e vërtet kjo e tërbimit apo janë budalliqe? Jo mo vlla mos u tremb ta thash, tani se të po O, Lungo. ta thash tjetër O, Lungo. gjithçka. O Lungo, e Si di e thua çfarë po mendoj tallën, unë që vlla? është ki po tallën. Ore mos i ka paguar Aqifi ata ka dashur të marri telefonin të të vjedh audiencën. Edhe mase të bën të Aqifi live me ne pastaj. Do të janë kurs 100%. Ka bërë ka bërë kurs ai I ka paguar Aqifi ata, i ka thënë të sillni telefonin t'u jap kaq lek. Po çuna, kam një ide, vë një zinxhir telefonit nesër unë. E Po, çojnë të zinxhirin marrë të qafë. të marrë edhe qafën me vete Një pastaj. klef hekri unë ta rrethoj me klef vlla. Po ka vlla, po ti ke gjithë atë kokë do të marrin kokën me vete. Po ti ça kjo, merri mbi emrin, merri mbi emrin Ilirianit, olla je në rregull, merri mbi emrin Ilirianit. Ure ti fut si klef hekri me zinxhir o vlla. Po, e Me rregull, palice- bre. Palice pantallona. O ça na Që kur bëre të marri sot. o, vlla. pantallon, kur të marri telefonin, ti ke pantallonat ai. Ky ishte live i më i bukur tha kushtrimi. Ky ishte live i më ankth. Dëgjo çik nesër të Ka kam pa la taksi. bli, do dalësh në treg aty do blesh një antiplumb ushtarak, një kokore në ato të ushtarëve dhe dil në Sa i ndryshqesh. E Lungo, sa herë din sa gruan të ndodhin këto gjëra, merre gruan me vete. Qa grua më lera atë unë, tani po kuptoj qa bëhet Kolumbise deri dje. Kisha dëgjuar shumë, po nuk besoja. Po këtu që nga real live, vjedhjet këtu të këpusin me mira telefona që tani ku kalova unë aty vodhën tre bicikleta ja morën tit e hodhën tokë. E pash unë tani unë u habita në mes njerëzve. Erdhën tre çuna, i e hodhën njërin tokë, i morën bicikletën mes njerëzve dhe ikën. E po Kolumbia s'është e rrezikshme Kolumbia, kush thoshte? Ure, ure mirë ti që do të vdesësh për një telefon atje do të bëhesh hero. Po ne pse të vdesim këtu në live me Aha. ty pa nga pa gjumësia. Na ankthi, na ankthi. pu, pu, pu. Ja një sekondë çuna se e mbarova, sa të marr një Ta paketë keq e ngele vlla kur të morën telefonin, po akoma më keq kur nuk nuk po jep një Çuna. shenjë. Unë Marlboro ta dieci Blanco. Një minutë, e? Se që e të ta qifi, po kur të thoja unë ti jo, nuk më dëgjoj thot mua, dëgjoj Ari më mirë thot. Po çuna, do të them i gjej, ne bëjmë shaka, po Zoti është i madh dha. Unë them faleminderit, Zoti është i madh se unë më duket shaka tani qesh me veten unë, po unë mund të kisha ngrënë thikën aty vërtet dha. Për Po, ore, Zotin. po, po, normal që është. Ore, se nuk që më la tash kulla jo lungo, se s'janë dhe pa mendje fare ata mos. Po pa mendje janë ata, vlla, ç'a thua ti, ata të vrasin ore. Ku pyesin Ore, në ata? Afrika, Tani në do t'u Afrika, tregoj një Mario, histori, mund të çuna. ndodhi, më kupton? Po, po, në Afrika, po, në Risa te Afrika, po. qypi kalit, Ndodh. Është ja, është e Dëgjoni, rrezikshme atje çuna. vlla. Po çuna, Po Lungo. Kur isha te qypi kalit më tregoi një histori në Bogota jam u këtu, që një shoku tyre kishte ngrënë thik në bark, kështu si punë ime. Edhe unë tha ç'a thot ky valla. E tani po e besoj unë atë. Ore, po ndodhi në burg, po ti sikur s'ke dëgjuar ndonjëherë, po ndodhi në çdo vend të botës, o në Shqipëri ku të duash ti ndodhi. Jo, jo, në Shqipëri ndodh, po këtu është, o vlla, këtu është çmenduri se këtu rrin vetëm vjedhin telefona, gjëra. Këtu rrin janë të përgatitur, e Po, kupton? ore Lungo, po s'janë njerëz budallai që rrin pa telefona atje, ore, ç'a bën? ti? Prandaj rrin pa telefona këtu. Jo Po, se po, duan, Lungo. se këtu ta Po, marrin ai- nga dora në mes rrugës. Po ai të merr, ti kalon me makinë, ti je në këmbë të paktën, po në mes të Napolit që ti kalon me makinë, ai të shkul dorën me gjithë orën me vete. E ja, kështu tip stil Napoli është këtu. E po atë ditë që diskutoni me Vlorën e edhe me Mario poshtë me këta na kundërshtove ti ne. Te jo, është ashtu, është kështu, he. Ta është me s'po të kuptoj, nuk e kuptova. Po kur thoshim ne që ka rrezikshmëri re. Shumë e lartë. Ti thoshe jo, s'të gjen gjë, është kështu, është ashtu. Po Ti që aty fare. Ka Vetorinën, o 4-5 atë në fetule. O Nina, po ka 4 muaj aty ai, 6 muaj sa ka. Ta në kaq ndodh aluma dhjeti se dhe edhe në në Shqipëri po vriten a 4-5 në në, në ditë. Tani se ndodhi një i rrëmbeu Lungos telefonin, po do ai dhe ai duti ku do Jo, po vajti vetë ky, ka vajtur vetë Të mbaj një unë. Po çuna të mbaj një mas bejsbolli me vete unë. Po ça do mbash ti o ça thua ti o Lungo. Ti duhet ti duhet të mbrosh veten, domethënë duhet të ruhesh nga vendet e rrezikshme, duhet të rrish në shtëpi në oraret që s'duhet të dalësh o vlla. Po ça ti bëj unë a dha, ajo rruga unë se bejsbolli do mbash, ku do mbash kollën e bejsbollit, ku do mbash, ku do futush. Po çuna e di ku filloi sulmi? Kur kalova që thanë ata ikqi këtu. Mban mend që më erdhën 6 veta atje që më erdhën i hiq telefonin. Po. Aty më ndodhi sulmi mo, kur ika atje, mban mend pam, ai merr direkt. E kanë dërguar ata mor burrë se mendojnë se i filmon ti o burrë se ti vete në mes pjacës me telefonin Ja çoj asaj çupës, ja çoj asaj çupës në surrat telefonin. Ore po çuna një pyetje kam për ju. Jam me fat që s'm'erdhën tjerët kur e hodha në tokë atë si u dëgjonin nga lart mua ata. Ça fati kam pasur vlla. Po mirë ata do ishin 10 veta, ne do ishim 7 veta, se 6 Po jo mor o Mario, po aty është mes qytetit o burrë, ai tenton t'ia marri të iki me vrap po s'e kapi për momentin ky, më kupton se nuk bëjnë veprime ata në mes qytetit aty se. O Mario, e di ça them me vete tani unë Mario? Po vlla. Unë them kështu vlla, ai po thot me vete ore si ma futi ai PS-ja mua, se tërve që ja marrin telefonat vështirë se ja merr ndonjëri them unë. Po ku e di ai që je me PS-n ti re, si me PD? Jo PS ja moj, ai Onina po kapi muhabetet. Po të ngacmon o Lugo, po të ngacmon. Ka thënë ai me vete tani me shokët e vet. Si ma mori mua ai se këta, s'ma merr mend t'ja ketë marrë ndonjëri telefonin deri më sot këtyre, këtyre që ua vjedhin. Po, po, jo, jo, është është e pamundur vlla. Është e pamundur ata. Po ti ti bëj edhe atë shqiponjën aty në fytyrë thoshe Viva Albania. E zbrita poshtë unë o Lungo futna një njeri tjetër kush do po u dëgjojna poshtë vlla kush do të futet le të vijë a qif hajde hy plak fol dhe ti për situatën A qifi ia bëri golin A qifi i dha picën për t'i marrë telefonin. Si thash son albaneze i ore. Po, mirë tha Bravo, atë ti thosh. Po që trujnë, po ti ke pyet gjysmën e Kolumbisë, jam shqiptar edhe nuk e di nga je shqiptar. Po ja pyetën aty ti, që ku vinte mendja me mua, son albanez, unë ja futa vrapit me 500 orë. Iko Lungo pjerdhin ata se je albanez ti e unë po. Po bëj sa jo, ka, jo, vlla, po e vlla se se u pordh muhabeti. E peti sa filluan pordhat u bë telefoni. Po kushtrimi një Po kushtrimi e ka fajin kushtrimi. I kish dhënë qenit fasule kushtrimi. O Mario e di që miku, o Mario tani që e bëra me jodio këtë u miku çik dhimbja vlla, u lehtësua çik krahu se u shtrëngua krahu, ishte fryrë ajo dhe ai e shtrydhi doli kështu ajo. Po, po, po normal. Po. Ore po të doli qelbi gjarprit. Ça shtrydhje thua. I doli një copë dhëmbi. Ore si më kafshoi mua ai vlla unë, si se paskam ndier atje unë o vlla. Po se ndien ti vlla se ti je atje je shumë i ngrohtë, janë momentale ato. O ça kafshimi më ka bërë mua ai vlla. Ja, shko ça thot Iliriani, nesër me krem thot, edhe vër prap fashon. Një që bërë me jodi e thot ky. E mo Lungo si ke shpëtuar mo Lungo. Po ta mendosh ke shpëtuar mirë vlla. Për zotin. Po të kur e mendoj po vlla se kur aty ishte edhe një rrugicë e fshehur Mario dhe erdhën një 10 vetë atje po shikonin. Ishalla mos ta shikojnë prindërit e tu live se do do të tmerrohen, se ne u pa taksë. E di si mbetëm ne Lungos? Po, jo, kur mori, jo, frika, frika jone ishte... Tani një pyetje kam unë. Kur mori telefonin ju e kuptuat që ma morën? Po, po. E kuptuam se po bërtisje ti. Po. Ah, po bërtisja unë nuk dëgjua. E pastaj dukesh se dukesh ajo shpejtësia, e ke parasysh dukesh shpejtësia që po ikte telefoni me shpejtësi, me vrap. Ju si tha thoni tetës, do e marri dot me. Ça, pa ti dëgjojnë komentusat. Jo, jo, Të vrau. E, nuk është puna që ti s'do ta merrje më, kupton, rreziku ishte se mos të godisnin. Më kupton, nuk është puna telefoni, telefoni ishte gjëja e fundit që njerëzit e, edhe unë përfshirë menduan. Jo, jo, ju si thoni që iku telefoni, s'ka për ta marrë me. Po në ato momente edhe mund të mendohesh ashtu. Po. Ne po thoshim. Iliriani pse iku poshtë apo u tremb? Po Iliriani, po Iliriani, Iliriani të la në balt ylla, të la në balt. Iku. Si ishte për sherr, ne të panelit të iku ishin për sherr vlla. I mbeti mandelina në dorë. Jo, jo vlla, Iliriani u bë gati t'ja fusi me mandelinë aty. O çuko Mario kam një pyetje vlla. O Ilirian, o mbret. Po. O Mario një pyetje kam vlla. Do i ke ndodhur i TikTokeri kjo që ndodhi mua në Shqipëri? Pute, pute Iliriani. Jo, asnjëherë, asnjëherë. Pute se ka nisur Iliriani. Asnjëherë. Në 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 radhë të parë nuk ka tiktokere që kanë vajt në Kolumbi njëherë, në radhë të parë. Pastaj në radhë të dytë në Shqipëri, me sa kemi parë me live hapur nuk di Unë personalisht nuk di t'i ketë ndodhur njërit. Ti Nina si thua? Jo, s'kam dëgjuar asnjëherë unë. Kam... Nuk kam dëgjuar. O vlla, në një javë, në një javë ti ke pasur dy dy gjëra rekorde vlla. Një është po. ndonjë ndonjë 30 orë pa gjumë, edhe çave rekordin, asnjëri s'e ka bërë këtë. Edhe ra, rasti i dytë është që more telefonin, shpëtove nga thika edhe ja dole mbanë. Bre këtu s'paska as makarona kjo i ka ngrënë të gjitha vlla. Çojna gjumi, çojna gjumi thuaj e më gatuaj thuaj. Do haja ça bëj shkreta, pa ngrënë dot. Scusa, macarone non c'è più, finis? Nel forno? I ka ngrënë e shkreta, jo. Agradece que no te pasó nada malo y vuelves a ir para la calle con ese celular. Nuk devan, thot kjo mos dil me Jo, me jo vlla, ajo thot falenderoj që nuk të ndodhi asgjë thot. Kupton, ajo thot agradece que no te pasó nada. Dëgjon, Po Iliriani pse s'po vjen o vlla? e dëgjon vlla. Po. Tha që falenderoj Zotin, tha që s'të ndodhi asgjë tha. A, se kuptova, ti e kupton spanjishtën. Po që po më dhem krahu Mario, po më dhem çik Mario. Pra fillove ti? Jo, Po, jo, tani do iku kesh- dhimbja, kujtohet se iku, po po më dhem. Po do kesh dhe dhimbje jo vlla tani. Diamanti bëri shu, sherr, lungo, diamant. Qa thote? Qa thot ky? Po Mario, që thash tasi me makarona, vlla. E, e, do ta do ta mbushësh mirë mullën, ti do ta mbushësh mirë mullën. Pas ka hyrë diamanti blu. Qa bëri, vlla, se kuptova, qa bëri diamanti? Jo, nuk e di vlla, nuk e di. Po, diamanti blu e sulmoi mafia kineze. Tani ti ku vajte? Ja me, o, o Mario, Valla. me këta mbeturinat, se unë i quaj mbeturinat plera, thot njeri, në lungo nuk të vrasin ty, thot, se nuk ke as 5 merë, 5 euro. Po kam telefonin 1000 euro thuaj. Tani, u kam tre palë shtëpi e barbon, edhe dy dyqane që bëjnë 400.000 euro në Fier. Po po qa Tani i thua, kris Lungo? bythën ti. mo. Leri muhabet me njerëzit. Ai tani është brita gjumi. Po, o 4-5 bllokohet çik të ere. Po e pse se bllokoj dot ara vlla? O 4-5 O 4-5 po bllokohet çik vlla. Se s'po e bllokoj dot vlla. Hiqi këta mbeturinat vlla. Ka ik me fjet ai. I ka unë se ka shumë vonë natën e mirë. Jo, vazhdoni unë do rrit shpëtove Lungo. E rriti po ja do të dëgjojmë shumë nga poshtë në komente. Që ka Jemi dërguar. natën. O Mario, faleminderit gjithë vlla. Unë po bëj në lojë tani vlla. Po vlla, bëj bëj se edhe këtu vajti shumë. Natë, natë. Do fle gjumë edhe unë vëllai. Mirupafshim vlla. Ai, shëndet, shëndet, shëndet. Natën e mirë. Gjithari mirupafshim. Natë vlla, të shkuara. Natë, Po kushtrim, natë vlla. natë, natë. Natën gjithëve në dritare. Po pse s'del këtu vlla? Ue, pse se nxjerr notarin unë çuna? Ça bëhet kështu valla? Ça më del kështu telefoni valla? Zhbllokuar telefon. Ça ka kjo? Iku t'ja prish telefoni e çuna. Ua. Ça është kjo kështu valla? Do e kishim blerë të ri thua ti vlla? Jeta është luftë çuna. Come estás? ¿Cómo Po me diamanti blu çuna, i thoni diamantit bjeri. Po diamant e rëndë. Ça bën alla? E mirë, ça do bëjmë, jam deri gjumi. Ça ke bërë në gjë? Mirë, va. Ça, ça është muhabeti, va? Më vodhën telefonin, u kapa me njerin dhe s'gjuajtin thikë. Po ata në ratë sa më de, degjeneruar, ata flasin për 3 euro, budalla. Nuk i di. Ure, më mori telefonin, ja futi vrapit ai, ja futi vrapit, po ishte shumë i fort vlla, e kapa unë vlla dhe nxori thikën ai, kapa dorën unë i ra thika, e kapa kështu, më kafshoi shumë, ka kafshu këtu, jam çarë këtu, këtu, e hodha në tokë, po u përleshëm gati një 5 minuta, 3 minuta. E hodha në tokë me tuçun. Aty nuk... E, i mora telefonin, mori çantën, me letra, me dokumenta. Aty pastaj, ja mora se e gjujta kështu me këte kështu në grusht këtu, fytyrë, bam, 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 e lëshoj, ika unë. Sa, sua, pas ke bërë luftë jeti. Ue, të shte nga thikën, pa zoti i madh. Kështu është, isa tani që e mjekova këte, ka. Është vend motërqira aty, o vlla, aty të grabisin, se janë të smur njerëzit, e janë... Është vend robqira aty, o vlla, se si në Evropë. O vlla, po e bukur se unë po ikja në një rrugë aty ai një tart me erdhi me vrap, e mori telefonin, ka ecur aq shpejt po e kapa unë vlla dhe aty ndaloi ai kur e kapa unë, po ishte gjithë ai ore 100 kg edhe ishte i palestruar. Kapi thikën kështu ai, i vajta drejt unë kështu. Tang i kapa dorën këtu i ra thika, aty u përlesha me dorë, aty më kafshoi mua ai. Edhe pastaj e kapa kështu unë e hodha në turq në tokë. Më pa zoti i madh vlla. Me live, me live hapur ishe ti? Me telefon hapur live o vlla. Më pa zoti, po ti nga e pe vlla. Po jo, re, se po dëgjoja tani që po i thoshe ti, re, s'ka ndodhur ndonjëherë. S'di gjë vllaje, për po tani u ngrita. Leo Leon si je vlla. Leo e mora vesh vlla. Ça bëhet budalla. Vlla. Herë e parë që e kam parë pis vlla. Po mirë jam vlla. O vlla nuk e di po desh më hodhi mua ishte shumë i fort vlla. Po un nuk e di si e hodha atë njeri zoti i madh un nuk po besohet dhe vet si e hodha në tokë vlla. Po të ishte në një, në një shkas ai me rob shpie, ta ngulte thikën ai të bënte. Jo, jo, shiko mua ta shpjegoj unë. Ore, do të marr javë me vete se i lodh, po. Shua si jam çara, vlla. Na, Leo. Ja, Gjuri. Krau. Po, po. E. O vlla, e di të fortën ti? Si nuk nguli thikën mua i pa zoti lart vlla. I fort jam dhe unë që i vajta drejt vlla. Nuk e di unë, nga e mora atë guxim aty të them drejtën. O vlla je Po je me paranoja dhe të duket sikur të morën telefonin e ike kot më kot ere, se ka njerëz që i kapin kështu edhe i mendojnë gjëra kështu. O vlla, po dëgjo çik mua ta shpjegoj unë. Ky vlla nuk ishte nga këta prezaqët që pinë, që janë të lodhur, që janë, ishte i përgatitur o vlla. Ishte kishte muskul dhe ishte nga këta që she, shesin. Ishte nga këta që shesin Ore, copa. po je ti me paranoja dhe të është dukur sikur je zënë me njerëzit edhe sikur të morën telefonin. Ça është vlla? Ke pirë se më je me paranoja e uruar. Ça paranoja vlla? Paranoja e ke parasysh mendon sikur të morën telefonin sikur i gjuajte. Do i hidheshe kot. Mendon. Po ti ama po ti se ti do ta mirje do thua. Çfarë? Po ti se ti do e mirje do e diqje apo do e lije? Telefonin, ç'e doja unë telefonin? E, sa telefona e sa farë se kam grabitur unë ashtu ça, më kanë ardhur në, në mbrapa mu? Po ti Ore, them do ta kapje do be. Unë jetë do ta hidhje do ta apo jo? Do të çaja nga, dhe, do të çaja nga kend, që mos të lija aty. Po, Po. Ti që me paranoja dhe i ka ardhë keq atit, prandaj. Se e ka Po diamant tani po po ja fut kot vlla për Përshëndetje, jo zotin. diamant, çfarë vëlla, si je? Jo, vlla, jo, se fus kotën. O, vlla, Lungo. sa Zoti aty se Po, vlla. po të ai, po i Qa të telefon. ndodhi, qa të ndodhi ty? O vlla, i ka Më marrë vodhën telefonin, njeri me e ka thikë. ndjek me vrap. Bërëm E kena mua atë, ta solla vllai. Çfarë është? E kena mua atë. Ke vlla. Atë që të erdhi. S'ka ndjerë fare thikën ai. Po, ta sova unë. E marr vesh. Në rregull. E kam shokun e diamant. Jo, e kam shokun këtu rri ai. Bashkë me mua është Kolumbi. I bërë një, i bëra një shaka vllai. Po soj që të nxori thikën se kena vllai, direkt e ta thon vllai. Mos të më.